Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mjaft më me i lache, jasi të kuroni diabetin për gjithmon me këtë recetë naturale. Kjo histori përfshin një burë që e ka përceu këtë së mundje pa përdorur as një trajtim apo medikamentë. A ju diagnostikua në vitin 2011 dhe diagnoza deklaroj sa a i duhet të merte insulin dhe pilula për të trajtuar diabetin. Po a i mori rezultate më të mahniqme me një ilaq natural që e bëri vetë për trajtimin e diabetit. A i gjithashtu filloj të ndryshonte dhe dietën e ti, filloj të hante vetën perime dhe fruta të pa përpunuara dhe të pa pjekura. Pas konsumimit të këti i laci dhe ndryshimit të dietës të ti, a i hoqi nivele e sheqerit në gjak dhe humbi pesh dhe papritur, gjithshka në sistemin e ti ishte e balancuar. A i nuk kishte më nevoj për insulin apo i lacet të tjera. Këtu është një recetë rëndësishme që vjen nga eksperimenti i ti me smoothie dhe lëngje që mund të përmirësojnë gjëndjen e diabetit. Për që do t'ju duen janë 2 banane, 5 kivi, 2 mol, 1 grusht kafe dhe 500 ml uj. Metoda Lajni që dhe pritini në copa të vogla të gjithë frutat e përmëndura. Hidhini në blender dhe të formohet lëngu. Pini këtë pije të rëzisht në stomak bosh, në mëngjes dhe gjatë ditës konsumoni fruta dhe perime të freskëta duke i kombinuar ato edhe në për salata. Diabeti është një ndërstë mundjet më të zakonshme të epokës moderne, por kura për diabet mundet të gjendet lehtë edhe të produkte që nga dhuron natyra. Shkenca ka filluar të pranoj dhe të demonstrojë, që për së e diabetit natyra bën mrekullin e saj. Bima që ndihmon shumë të sëmurët me diabet është bamja. Me origin nga India, shkencëtarët kanë arritur të dëshmojnë se bamjet zëvogëlojnë nivelin e lartë të sheqerit në gjak. Përgatitja është shumë e thjeshtë, lërë një bamjet në një gotë me ujë gjatë gjitë natës dhe lëngën e fituar e konsumoni ditën e nesërme. Ky uj gjithashtu redukton rezikun e sëmundjeve të tjera veçanërisht të zorës të trash, uj i bamjeve duhet të konsumohet në mëngjes me stomakun bosh. Vez me uthull receta që shëron diabetin. Eksistoh një fshekhtësie thjesht e cila ndihmonë, në kontrolin e nivellit të sheqerit në gjak dhe ju nevojitet vetëm një vezë dhe pak uthull. Ekspertët në mbar botën theksojnë se receta vendas dhe me bazë dhe vezdët është aleat e në luftën kundër sheqerit të lartë në gjak. Diabeti është faqet kur pankreas të prodhimin e insulinës ose kur organizmi nuk është në gjëndje të apërdor insulinën në mënyrën që disponon. Simptomat më të shpeshta të diabetit janë urinimi shpesht, ndjenja e etjes, humbje e shpejt në pesh, të kruara, lodhje, shikimi mjegullt, receta. E zdjeni një vez në mbrëmje dhe e qëroni dhe më pas me një pyrun e shponi disa vrima në të, e vendosni në një en dhe mbushni enën me uthullë e lini ashtu gjagjit në atës dhe në mëngjes e hani vezën. Shëroni diabetin me anë të kësaj bime magjike. Bima loe vera dhe pje prihidhur janë identifikuar si bimë të cilat kanë efekt kurues. Studimet të reja të regojnë se të dyja kanë efekte pozitive mbi diabetin dhe sheqerin e lartë të gjakut. Sheqeri lartë i gjakut ndodhë Kur nuk prodhon insulin, ndryshe quet edhe diabeti tipit një, ose kur që lizat tuaja nuk i përgjigjen si që duhet insulinës, diabeti tipit 2 i cili përfajson 90% të pacientëve. Ka terapi të shumëta, barna dhe trajtime, por efektet të ansore mund të jenë shkatëruese. Në greqin e Lashtë, romake, kineze, njërzit të përdornin bimën e aloe verës për të parendaluar simptomat e kësaj së mundjeje. Aloe vera o konsiderua si një shpotim, ajo është një bimë subtropikale me gjete të trasha me gjemba dhe prodhon një gjel të trash me veti kuruese. Përdorime tradicionale ishin për kapslëkë, asma, dhimbje koke, artriti dhe simptoma diabetike. Për bërësit aktiv në aloe vera, të shumë të si minerale, aminoacide, monosakaride, polisaharide, mangan, zinc, krom dhe magnez, të njohura tashmë sti të rëndësishme për metabolizmin e glukozës duke rritur efektin e insulinës, Një studim të regojë sa aloe vera ka funksione anti-inflammatore, anti-mikrobike dhe anti-okstiduese. Mjafton të merë një gjeli në brendësi dhe ta vendosni në një blender. Lëngu në përftuar vendosni në një kules që të filtrohet më mirë. Kjo metod është perfekte për së mundjen e diabetit. Studime të regojën se stërvitja intensive mundet që të përmirësoj shumë gjëndjen tuaj shëndecore. Rekomandimet të tjera për parendalimin e diabetit të tipit 2 përfshin shmange në ushqimeve të përpunuara, kufizimin e konsumit të proteinave dhe balancin e raportit omega 3 dhe omega 6, gjumi dur është gjithashtu i rëndëstishëm. Këto janë ushqime që duhet të konsumoni nëse vuani nga diabeti. Shkencëtarët ka në zbuluar listën e ushqimeve më të rëndësishme sa i përket shëndetit të njërzve të cilët vuajnë nga diabeti. Për zgjedhja e ushqimeve të shëndechme që ndihmojnë në kontrolin e nivelit të sheqerit në gjak, është e rëndësishme për njërzit të cilët vuajnë nga diabeti i tipit 2. Në treg mund të gjej mushqime që jo vetëm e mbajnë diabetin nën kontrol, por edhe përmjërsojnë cilëstin e shëndetit tuaj. Boronicat, agrumet dhe bishtajoret, ngrënja e këtyre kokrave të vogla është shumë e rëndëstishme përsepse përmjërsojnë djeshëmërin dhe insulinës. Kjo do të thot që që lizat tuaja janë më mikë pritëse, ndaj insulinës të trupit. Lëndët anti-inflamatore të këboronicat pakësojnë reziku në së mundjeve kardiovaskulare të cilat shfaqen të këtë pacientët që vuajnë nga diabeti i tipit 2, portokale, qitrot, mandarinat, kanë një efekt afa në nivelin e sheqerit në gjak dhe të kolesterolit. Agrumet përmbajnë lëndë anti të cilat përmbajnë gjithashtu edhe fibra. Ekspertët thonë se ngrënja e frutave të plotë dhe jo lëngu i tyre ulë rreziku në shfaqës të sëmundjeve të diabetit të tipi 2. Qicrat dhe thjerzat kanë një nivel të ullët glicemie, por kanë edhe një efekt terapeutik. Konsumimi i një racioni me bishtajore në dit për 3 muaj, qënë në ullin e ndjeshme në vlerat e hemoglobinës, a një cë dhe tensionit të gjakut. Qokolata e zezë dhe ushqimet me bazë bimore. Konsumimi i sasive të vogla të qokolata së zezë të një cilësie superiore, ull nivellet e insulinës dhe të tensionit të gjakut konsumimi qokolatës të zezë me nivel të ullët sheqeri është më i shëndechëm se karbohidratet e tjera dhe për më tepër ajo lumë të ronë shqisa të dhe nuk ndikon në nivellet e glukozës. Vegetarianët janë më pak të rezikuar nga diabeti tipi 2. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo ditë kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nështë i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!